Sindikate e arsimit të Kosovës duke bërë bilancin e punës gjatë këtij viti, vuri në dukje se një pjesë e mësimdhënësve që merrnin pensionin e pleqërisë, tani po e gëzojnë pensionin e plot. Marrveshja me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale për ta tejkaluar defektin rreth pensioneve të një pjesë të mësimdhënësve të cilët fillimisht po dilnin me pensionin e pleqësisë. Por falë angazhimit të madh të bashkut dhe mirë kuptimit të angazhimit të ministrit Kujtim Shala, ministrit Hashim Bajrami dhe ministrit Abrashi, ky defekt u minjanua dhe kolegët tanë tani gjithkohën gëzojnë pensionin e plot. Ndërsa sindikata e arsimit tende nuk e ka bërë kërkesën për rritjen e pagave të mësimdhënësve, por u paralajmërua se një gjë të tillë do ta bëjnë në bashkëpunim me sindikatat e tjera. Kërkesën nuk e kemi bërë ende, ne do të bashkëpunojmë ngusht me sindikatat, me federatat që edhe nuk janë në BSPK, kam fjalën për sindikatën e policisë, të shëndetësisë dhe të tjera, por ne kemi marrëdhëniet mira, i kemi relaksuar marrëdhëniet edhe me BSPK, do të flasim edhe me ta, në mënyrë që kërkesa për pagat jetë unike e të gjithëve, dhe të bisedojmë, bashkëbisedojmë që të mos del dikush me një vlerë, dikush me një tjetër. Sindikate e arsimit ka kërkuar po ashtu nga Ministria e Arsimit të bëjë një vlerësim se ku qëndron problemi dhe cilat janë shkaqet e rezultateve të nxënësve në testin PISA.